Ke e djathta nuk ka ekzistuar dot vedia politike, sepse politika e PD-s u personalizua, u tipizua me fytyrën e Berishës dhe me sjelljen e tij dhe me modelin e tij të të bërit politik. Një model i cili është konsumuar, e tham, nuk vlen më, nuk i shërben më askujt, nuk ka asnjë dobi, as për demokratët vet, jo më për qytetarët. Dhe si në njërën rrugë dhe në tjetrën, rruga do jetë e gjatë. Sepse duhet që edhe kjo partia që mund krijohet, apo lvizja që mund krijohet, në çfarë do lloj formacioni, ka nevojë për kohë dhe për këtë masë kritike, sepse demokratët janë ndarë një pjesë me Berishën, te 20-25% lëviz me sondazhe, një pjesë ishin me Bashën 5-8%. Po ti mbledhish janë 25-28% të dy së bashku. Po ja 0-40. Po PD jo, po PD ka marr 40% të votave. Po po. Ku janë 12-13%? Kish aty aty më thash më herë. Ky është grupi. Ku do shkojnë këta gjithë ata njerëz? Ky është grupi që nuk e gjen veten. Nuk e duan qeverin, po se qeverin tashin për këtyre. Një alternativë e re nuk bëhet dot kaq kollaj në 8-9 muaj. Jo. Përveç se ka një frakturë të madhe sociale, ekonomike, që mund të ndodhi, e uroj të ndodhi, sepse do përshpejton të një lëvizje të re, ku mund përfshieshin dhe ridimensionoheshin gjërat, brënda PD-s është më tepër biologike, përmënda dhe hologrami në formë humori, por është më proces biologik. Po dhe aty, a 25% apo 20%, në bas 2025-ës nuk do jetë më, sepse dhe aty, sa do të martë jenë njërzit, sa do tifoz të jenë njërzit, sa ta që vazhdojnë, këndojnë këngën, edhe pse skuadra ka humbur, si ata tifozat anglezë nuk e dinë sa është rezultati dhe vazhdojnë këndojnë, kështu po ndodh këtë PD-ja, nuk e duan ta dinë sa është rezultati, sapo u ndava me një miktimin nga njerëzit më të afërt të Berishës dhe nuk e pranonte dot rezultatin. Jo se është i paditur, por nuk e pranon dot zemra.